paralajmërimi i Arben Ahmetajt se do të hap nesër kutinë e Pandorës, ka alarmuar gjithë taborin qeveritar. Për herë të parë që pas largimit nga vendi, Ahmetaj do të dalë në një studio televizive nesër dhe do të flasë hapur se kush fshihet pas inceneratorëve. Lajmërimi është bërë nga gazetari Çim Peka, i cili e ka intervistuar nga afër Ahmetajn. Sipas tij, këtë herë ish zëvendës kryeministri do të flasë pa doreza. Shpërthen Arben Ahmetaj, jo thjesht përgjigje, por akuza të rënda për Edi Ramën, kush janë pronarët real të inceneratorit të Tiranës, pazaret e oligarkëve me Ramën dhe Veliajt, kur, si dhe pse u ndan me Edi Ramën, pse vendosi të mos kthehet në Shqipëri pas vendimit për arrest, dhe kërcënimet me jetë, një rrëfim sikur më parë, shkruan ai. Por lajmërimi sa Ahmetaj nesër do të flasë, ka alarmuar kupolën socialiste dhe të parët që janë vënë në lëvizje janë gazetarët pranë qeverisë. Top Channel doli me vrap me një lajm ekskluziv, ku lajmëronte se Arben Ahmetaj i është hequr pasaporta diplomatike. Procedurë kjo standarde, pasi Ahmetaj t'ia hoqën mandatin e deputetit pak ditë më parë dhe automatikisht humbet dhe pasaportën diplomatike. Por problemi është se qeveria nxitoi të bënte publik sot lajmin për këtë çështje dhe duket se ka qenë skenar i mirëmenduar, pasi doli pas njoftimit se Ahmetaj ka vendosur të flasë. Por nuk u ndal me kaq Endri Fuga, pasi buri në lëvizje gjithë mediat e tjera, Shqiptarja.com, Tema, Vox News dhe disa portale të tjera nxorrën një herësh shkrime për të goditur Ahmetajn. Shqiptarja.com ka marrë një lajm nga Vox News dhe më pas ka përpunuar ku shkruan se Ahmetaj ka kërkuar azil në Zvicër dhe do të dalë në televizion për të hequr përgjegjësinë nga dosja e inceneratorëve. Pra tregohet se ata kanë frikë. Ahmetaj do të flasë për herë të parë për Ramën dhe Veliajn, dy kokat e inceneratorëve, dhe kjo ka panikosur të gjithë. Po ashtu edhe disa gazetarë pranë qeverisë kanë bërë shkrime në Facebook, që dëshmojnë qartë se kupola e qeverisë sot nuk do ta bëjë gjumin as pak të qetë. Por pse janë trembur Rama dhe Veliaj? A dalin ata dhe thonë që nuk kanë gisht të kjo punë? A shprehej Veliaj se nuk i trembe spakut dhe mburrej me inceneratorin? A deklaron të kryeministri se përgjegjësia është individuale? Se tani shqetësohen? Apo mos del se si u kaluan të gjithë VKM-t brënda një dite? Dihej që kjo do të vinte. Ahmetaj u tentua të përdorej si kok turku, por autorëve të këtij skenari u dështoi plani. Ai tani ka vendosur të hap kutinë e Pandorës.